Aplikimi i çmimeve të referencave në dogana është kthyer në një nga shqetësimet kryesore të biznesit. Kompanitë më të rëndësishme në vend kanë akuzuar administratën doganore se po abuzon me zbatimin e tyre, duke i aplikuar ato në çdo rast të importit të mallrave. Gati 90% e cigareve që hyn në Shqipëri janë nga Europa dhe nga fabrika nga Bashkimi Evropian. Aplikohet në 90% të këtyre cigareve aplikohet çmimi i referencës. Por një fakt i tillë nuk është pranuar nga kreu i doganës. Gjatë një takimi me biznese antar të dhomës amerikane të tregtisë, ai tha se vetëm në 15% të transaksioneve aplikohen referenca. Tentojmë që në këtë vit të shkojmë në 13% dhe gradualisht duke ulur kjo do të lidhet shumë edhe me mundësinë që do na krijohet për pjesën e marrëveshjeve, por gjithsesi dhe në disa raste jemi të detyruar, siç thash dhe që parë, do kemi çmime, siç është rasti ku çmimi i produktit është më i lirë se lënda e parë në bursë, natyrisht. Arsyeja pse mbahen çmimet e referencës në doganë është për shkak të pafuqisë doganore për të verifikuar çmimin real të mallit të importuar, por janë të shumta rastet ku edhe pse biznesi ka një faturë të saktë të blerjes së mallit, ai duhet paguaj çmim reference pasi këto të fundit janë kthyer në një objektiv kryesor për të realizuar planin e të ardhurave.